Është parashikuar që sa më parë Da je predviđen što të prije merren në pyetje të pandehur. Da se Po ashtu, također kur ke parasysh se të pandehurit kanë marrë pjesë në vizita imajući u vidu da isti osumnjičeni Në manastire bili su u ortodokse. Posjetama u pravoslavnim në mënyrë të manastirima organizuar, na organizovani način ku do të mund të rrezikohej gdje bi edhe mogli jeta e pelegrinëve. ugroziti i život hodočasnika. Andaj lënia e tyre në liri Stoga stavljanje Mund të njihovo përsërisin stavljanje na veprën. slobodi mogu mund të shkaktojnë pasoja të rënda, mogu shkaktoj. Pasoja të rënda. Izazvati Andaj caktimi i masës së Posljedice. paraburgimit është i domosdoshëm dhe Tako da ligjërisht i određivanje arsyeshëm. pritvore oba Prandaj propozimi stoga predlog për caktimin e paraburgimit za određivanje pritvora është bërë në bazë je të učin arsyeve na osnov i Të sa theksuara. obrazloženjem më lartë. Prokurori i shtetit, državni tužioc përmes kësaj kërkese, preko ovog zahtjeva gjithashtu njofton gjyqtarin e procedurës također paraprake upoznaje sudiju prethodnog postupka se është parashikuar që sa më parë da je predviđen što të prije merren në pyetje të pandehur. Da se uzmu na Si dhe izjavu ovdje dëshmitarët osumnjičenih kao i eventualni. svedoke, eventualni svedoke. Dhe do të analizohen provat materiale dhe personale, Analizirat će se sve materijalne dokaze, ku varësisht nga këto rezultate bez obzira iz ovih rezultata, do të ndërmerren preduzet će se veprimet e tjera hetimore ostale druge istražne në këtë radnje çështje penale. po ovom krivičnom djelu. Andaj, Stoga, nga arsyet e lartë përmend, iz razloga koje sam spomenuo, i propozoj gjyqtarit të predlažem procedurës paraprake sudiju prethodnog postupka që pas kësaj seance dëgjimore, da nakon ove rasprave saslušanja, konform nenit 24, shodno članu 184, paragrafi 1, stav 1, pikat 1.2.2 tačka 1, tačka 1, tačka 2, të pandehurve da osumnjičeni Branko Rakić, Branko Rakić, Nemanja Vamović, Nemanja Vamović, Pavle Kragović dhe Kragović Milan Stević, i Milovan Stević caktoj masën e paraburgimit odredi meru në kohë zgjatje prej një muaj, U duke zakonski pasur osnov. parasysh imajući u vidu rrezikun potencial potencijalnu Që të opasnost njëjtit. da isti të arratisen mogu pobjeći dhe t'i shmangen organet të i da ndjekjes. izbjegnu organima nadležnim Pasi që organima, rreziku i arratisjes pošto opasnost duhet ndërlidhur me Veksta. faktin povezuje sa činjenicom se të njëjtit isti janë shtetas të Republikës su së državljani Kosovës Republike Srbije.